Maturant, o maturant, edhe kjo natë po na shkon. Maturant, o maturant, më shtatori s'na bashkon. Artil, përshëndetje. Përshëndetje për juve. Është kënaqësi e veçantë që po takohemi edhe sonte, jemi me datën 12 maj dhe je me i argëtu tri shkollat të mesme të Prishtinës. Çfarë ndjenje për ty? Ndjenje mirë, sikur atë ditë që ishit, edhe sonte besoj që do të jetë një atmosferë e njëjtë, atmosferë e mirë, e paharruar. Sonte janë tri shkolla tjera, për cilat jam i kënaqur dhe jam falënderues që kanë zgjedhur unë të jem natën e tyre më të mirën që t'ju këndoj. Paçin sukses. Ashtu, Artel, na trego shkurtimisht natën e kaluar, si kalove? U kon një natë shumë e mirë për mua dhe për bendin tem. Nuk di çka mi ju thonë tjetër përpos ju keni qenë vetë prezent edhe e keni pa, edhe disa sekuenca jemi mundu bashkarisht me i transmetu të njerëzit cilët nuk kanë qenë këtë fest. Po besoj që do t'ju kujtoj gjatë ajo natë aty në maturantëve, edhe shpresoj që vitin tjetër t'ju kënoj më. Natë zjarrt prapë edhe sonte, sikurse para 6 dite? Do të mundohemi, do të mundohemi. Në rregull. Për fund, pavarësisht që edhe herën e kaluar na këndove diçka, nëse ki mundësi prap ndonjë këngë tjetër të maturantëve për shikuesit e emisionit 05 dhe për të gjithë maturantët e këtij viti. Këngë për maturant ka shumë, të mira e ma të mira, po atë ditë me sa maj mene kena kënu këngën e maturantëve 4 vjetë të bëni natë. Hajde, okej, me se është edhe mësim dhënës edhe kolegi joni, këngën e Mamutit. Maturant, o maturant, edhe kjo natë po na shkon. Maturant, o maturant, më shtatori s'na bashkon. Artel, faleminderit shumë, të uroj një natë këndshme. Faleminderit juve, respekt.